Nëse nuk jeni gjendur vet në një situatë të tillë, ka mundësi të keni dëgjuar për dikë që njihni se pasi është drejtuar urgjencës spitalore, me frikën se po kalon një atak në zemër, mjekët nuk kanë gjetur arsye apo ndonjë problem shëndetësor edhe pas vizitave apo analizave të mëtejshme mjekësore. Problemi në fakt ka qenë kalimi nëpër një gjendje intensive ankthi. Statistikat e Organizatës Botërore të Shëndetit tregojnë se janë rreth 264 milion njerëz që vuajnë nga çrregullimet e ankthit, dhe se kjo tendencë ka ardhur duke u rritur gjatë dekadës së fundit. Sipas shifrave të vitit 2015 të vlerësuara nga kjo organizatë, në Shqipëri prevalenca e këtyre çrregullimeve në popullat është e barabartë me 3.8% ose rreth 110.000 persona. Sipas perceptimit të profesionistëve të fushës, rezulton se problemet e lidhura me ankthin kanë ardhur duke u shtuar edhe në Shqipëri. Këto probleme shpesh janë të lidhura me faktor individual, por edhe me problematika më të gjëra me karakter social dhe ekonomik, të cilat ndikojnë në mënyrë të pashmangshme në mirëqenien psikologjike. Engel, mirë se të gjetëm. Mirë se erdhët. Unë doja të pyes, shpesh vëm re që këto situatat të stresit, të frikrave, të ankthit, dhe këtu duaj që të ndalemi sot, po bëjnë gjithnjë e më të shpeshta, ose le të themi dhe ndërgjegjësimi mbi to është rritur. Prandaj duaj që të flasim sot mbi të gjithë këtë fenomen dhe ta marrim që në gjenezën e tij. Çfarë është ankthi, si mund ta përkufizojmë atë? Në fakt, ankthi është një koncept shumë i gjerë dhe i ndërlikuar. Megjithatë, unë do mundohem ta përmbledh me pak fjalë të thjeshta. Është në bazë një emocion i cili ka shumë i hershëm për njeriu, e shoqëron njeriu që nga lindja e deri në mbylljet e jetës. Pra, në një farë formë është një domosdoshmëri, është një diçka e dobishme për njeriu që na ndihmon në jetesën e përditshme. Pafarësisht se në disa raste ankthi mund të dalë jashtë kontrollit, edhe të shkaktoj probleme dhe keq funksionim në jetën e përditshme të njeriu. Ku mund ta dallojmë ankthin nga llojet e tjera që unë përmenda pak më herët, që janë stresi dhe frikrat? Po, në fakt ngatrohen shumë shpesh sepse ngjeshmëria e përjetimit është pothuajse e njëjtë. Megjithatë, ka dy dallime që duhen specifikuar në lidhje me ankthin, stresin dhe frikën. Ankthi buron gjithmonë si një reagim nga realiteti i brendshëm, pra nga psikologjia e individit, nga pjesa e brendshme e tij, emocionet, menduarit. Ndërsa frika dhe stresi kanë gjithmonë nisje nga realiteti i jashtëm, pra mund të identifikojnë lehtësisht shkaktarët, le të themi, e frikës ose të stresit dhe kërcënimit që po vjen. Ndërsa në ankthin është gjithmonë diçka e paqartë, e pashpjegueshme, në disa raste diçka që është absurde edhe për te të kuptuarit të individit që po e përjeton ankthin. Kjo mbase për arsyen sepse një pjesë e madhe e konflikteve që janë në bazë të këtij ankthi janë të pandërgjeshme edhe për vetë individin që po e përjeton ankthin. Kur mund të themi se kemi të bëjmë me çrregullime të lidhura me ankthin? Cilat janë simptomat që na çojnë në këtë diagnostifikim? Si me të gjitha çrregullimet psikologjike, gjëja kryesore edhe në çrregullimet që kanë në bazë ankthin është nëse ankthi bëhet pengesë për mirë funksionimin, për mbarvajtjen e përditshmërisë tonë, për shembull ankthi mund të prek aspekte të punës, mund ta pengoj individin që të punoj, ose mund të prek aspekte të marrëdhënieve me të tjerët që janë shumë të rëndësishme dhe të izoloj atë nga marrëdhënia me të tjerët që është shumë e rëndësishme, ose mund shkaktoj probleme në familje dhe të shumë llojshme në fakt. Ajo që duhet kuptuar është që ankthi është një ndjesi se diçka e tmerrshme po ndodh. Po në fakt është thjesht një ndjesi, është një kërcënim që na vjen nga brenda, që është tejet i zmadhuar. Dhe komponentët që paraqiten në shfaqjen e ankthit, shumë e rëndësishme për të kuptuar, janë tre.
Komponenti i parë është komponenti fizik, pra aspekti fizik i shfaqjes së ankthit, që paraqitet në formën e rritjes së rrahjes së zemrës, ose djersitjes, ose vështirësisë frymëmarrje dhe shumë forma të tjera të ndryshme. Komponenti i dytë është komponenti emocional, pra frika e brendshme që diçka e papërballueshme për individin po ndodh, dhe komponenti i të menduarit, ku personi fillon të mendojë negativisht për veten e tij për shkak se po përjeton ankth. Mund t'i thotë vetes që un jam i dobët sepse nuk po e përballoj dot ankthin, nuk po e kontrolloj dot. Un jam i dështuar, për shembull në rastet kur një person duhet të flasë në publik, ankthi shumë i shpesht në këto raste për gjithë individet që flasin publik, në momentin kur rritet aq shumë sa bëhet i papërballueshëm, personi mund të fillojë të mendojë që unë nuk jam i aftë për ta bërë këtë gjë. Unë nuk di të bëj gjëra dhe prandaj duhet të zhytem në këtë gjendje të ankthit dhe ta pranoj këtë si dështim. Pra është shumë e lidhur me atë që vjen më pas, pra të menduarit, emocionit dhe shenjat fizike që ne përjetojmë, do na gjenerojnë përsëri ankth, do na gjenerojnë një shqetësim tepër të madh në lidhje me veten, duke i dhënë mundësi ankthit që të përsëritet dhe të shfaqet pafundësisht, derisa të përballohet në derisa të trajtohet si problem. Cilat mund të jenë llojet e ndryshme të çrregullimeve që vijnë si pasojë e ankthit ose natyrat e ndryshme se si ai shfaqet? Në fakt, ankthi është gjithmonë shoqërues i çrregullimeve psikologjike, që nga ato më të lehta te ato më serioze. Mund të jetë i shoqëruar edhe me probleme të tjera, por kryesisht çrregullimet që kanë në bazë ankthin janë, mund të ketë shfaqje të tilla si ataku i panikut, stresi post-traumatik, çrregullimet e ankthit social ose ankthi mbi shëndetin, kur personi fillon të shqetësohet mbi shëndetin ose smundje që mbas edhe nuk mund të jenë objektivisht të identifikueshme nga mjeku. Pra, ankthi është gjithmonë në bazë të këtyre çrregullimeve dhe një pjesë mjaft e rëndësishme e çrregullimeve është pjesa e çrregullimeve obsesiv-kompulsive, të cilat kanë në bazë kanalizimin e ankthit, i cili është tet i fortë. Duhet bërë një dallim nga ankthi i cili është i pranueshëm, që është normal, i cili na shoqëron në përditshmërinë tonë, dhe nga ankthi i cili del jashtë kontrollit dhe mund të shkaktoj keq funksionim të individit, i cili duhet pa tjetër të marrë trajtim për këto probleme. Në qoftë se i referohemi trajtimit psikoterapeutik, një pacient i cili ka këto shqetësime që ne përmendëm, në çfarë faza shkalon ai? Atëherë, përsa i përket trajtimit psikoterapeutik, çrregullimet e ankthit ka përqasje të ndryshme për mënyrën se si mund të trajtohet. Ato më të zakonshmet kanë të bëjnë me eksplorimin e fëmijërisë, me eksplorimin e konflikteve të mëhershme që janë në bazë të këtij ankthi, sepse duhet kuptojmë që ankthi që përjetojmë si të rritur ka gjithmonë një rrënjë në fëmijërinë tonë. Dhe fëmijëria, në fakt, është periudha në të cilën psikologët dhe autorët psikanalistë e përshkruajnë si periudhën më të tmerrshme, për shkak se përjetimi i ankthit në fëmijëri, në foshnjëri është shumë i lartë dhe shumë i tmerrshëm për t'u menaxhuar, sepse fëmia akoma nuk është zhvilluar tamam për ta përballuar ankthin dhe për ta parë ashtu siç është objektivisht, siç e shef një i rritur. Prandaj është shumë e nevojshme që të shkohet në përjetimet e mëhershme të ankthit. Nga ana tjetër, ka dhe përqasje të tjera, të cilat e trajtojnë ankthin si diçka e cila duhet menaxhuar. Pra, individi gjatë terapisë aftësohet për strategjitë të cilat ai mund të përdorë për të përballuar ankthin dhe për ta bërë atë sa më të kontrolluar, sa më jo pengues në përditshmërinë e tij.
A ka një kategori personash të cilët janë më të predispozuar për të qenë pre e këtyre sulmeve të ankthit, apo kushdo mund të gjej veten në një situatë të tillë në një moment? Pyetja është shumë interesante. Në fakt, ka diskutime shumë të gjëra në literaturë për të çështje. Nuk mund të themi që ka persona të cilët kanë një predispozitë, pasi të gjithë njerëzit në një moment të caktuar dobësie mund të jenë pre e çrregullimit të ankthit. Pra, praktikisht gjithë njerëzit janë vulnerabël ndaj ankthit. Megjithatë, personat që vuajnë në çrregullimin e ankthit zakonisht kanë pasur probleme të cilat lidhen edhe me rritjen e tyre. Pra janë probleme të cilat ose periudha, episode jetësore në të cilat ata kanë kaluar dhe i bëjnë më të predispozuar për jetimin e ankthit si në formën e një çrregullimi kur ata janë më të rritur. Në qoftë se i referohemi ankthit përgjatë përditshmërisë, atij ankthit që ndoshta nuk është i dëmshëm, por deri diku edhe i dobishëm, megjithatë e gjejmë veten përballë situatave të tilla dhe do donim që të dinim se si ta menaxhonim ndonjëherë. Ju çfarë rekomandimi do të jepni në lidhje me këtë? Atëherë, rekomandimi kryesor, rekomandimi i parë që do jepja për këtë gjë, ka të bëjë me lejimin e përjetimit të ankthit. Pra, njerëzit zakonisht tentojnë shumë e fuqishme ndjesia e shmangjes për jetimin e ankthit. Në fakt, paradoksalisht është e kundërt ajo që duhet bëjmë. Duhet ta lejojmë ankthin, ta përjetojmë, sepse ankthi siç rritet, edhe do bjerë, do në shumë është një proces shumë i natyrshëm te personat. Në momentet kur fillon dhe bëhet pak shqetësuese, atëherë mund të përdorim teknika që kanë të bëjnë me relaksimin, me anëfrymarrjes. Mund të përdorim aktivitete të lehta fizike ose artistike ose humoristike, të cilat mund të na kthejnë në një gjendje më të mirë, le të themi, humorit.